është një skuadër shumë militar cilësor në gjirën e vetë, kështu që merë një vlerë të jashtëzakonshme këtë trapish. Me gjitha të, do të them që ne këshim vlerësuar në eshin sot, në të gjitha detajet, duke patë parasysh që kemi lojtarë cilësor, me ndua më shumë për markimin, se sa për pjesën ofensive. Me gjitha të, them që kemi marrë një trapish shumë të mirë, do në vlej shumë për klasifikimin, në hep garanci për më tarme, për atë objektiv që ne kemi qëndrimin Super League. Por ne do vazhdojmë luftën në çdo neshje për të marrë pikat maksimale, jo vetëm për të siguruar qëndrimin, për të bërë një paraqitje shumë të mirë. Dhe të përgojnë në noshtë e Europën, që mund që t'janë? Ne jemi më afër Europës e sa fundit, që është e drejt legjitime, por unë e përsëris shpesh herë. Ne kemi pas të 2-3 javë, nuk i kemi zhvilluar neshjet këshia, pa mështë si kemi marrë, jo, noshtë këto 2 neshjet e fundit, kemi marrë pikat maksimale, me Durrësin dhe me Tiranën. Kemi luajtur shumë mirë, pas kemi marrë pikë. Kjo t'jep shpresë që edhe me kthimin e dy lojtarëve që i kemi të dëmtuar, akoma vazhdojmë. Do të përmirësohemi edhe më shumë dhe kompletohet skuadra për vazhdimësi. Në Partizani do shikohet një kastër tjetër apo kryesia? Unë mendoj që do jemi ndoshta edhe më të fortë, sepse e thash dhe pak më lart që na kthehen dy lojtarë që të dëmtuar dhe kemi një plus në raport me skuadra të tjera. Tensioni, presioni, rezultatet ndoshta ka ra diçka, kështu që ketë avantazh.